Po e merr këto të dyja. Kush ishte më stili? A s'e mbaj mend hiç. Ah, Luena më një. Ti Luena, pa, Luena që Luena do. Që ka të vërtetë. E, do marrësh Luenën. Unë do vi për të tjetë xhungël. Atëherë do vi Luena pra. Do vazhdoj radha siç është. Unë i vit vim gjesë. I kafin gjesë. Hajde merri këtë brenda se nuk t'i jap. Edhe dreq. Po lene brenda. Pa pa të hiç. Nuk t'i jap. Lene pa pa të hiç, po s'do t'i japi, po dhe kaq. Para dhe, dhe që qa. E, i kam për natë e mirë, vazhdoj radha plako dhe unë do vi po kam radhën, natën. Tani natën, jo lushme. Kjera ta. Natën e mirë. Natën. Natën e mirë. Gjumin e ëmbël. Hajde më shih pastaj të marrësh pak dashuri nga mua. Inshallah të kesh sa më shumë ftohtë. Qysh po mbaron të ketë dhe mua afër. Hajde, hajde mi sill këtu. E, shihemi, shihemi kur pi kafen e vjezit, kur dali dielli. Do vish pastaj ti. Po më puth? Po, të puth. Po e marr këtë puthjen tënde. Dhe ku e puth? Ë? Ku e puth? Thjesht e mora. Ku e puth pastaj? E more puthjen time dhe ku e pute? Tregoje, tregoje kamerën. Çore. Çore. Në koma dhe shpejt e shpejt. Burgaxhi. Këtë, ku? Ik! Unë rri urë thash. Ik i vdej! Ah, se dili jashtë. Ik, dili jashtë. Jo, çuni ke. Mbyll derën. Jo. Mbyll derën me pis. Mbyll derën. Pis më Pis. Po normal dhe në derë, të çaj. Më the pis? Le të tikësh. Më the pis. Do të dalësh të shikosh veten aty në monitor. Jo, jo, Po thash. të pëlqej vetja kur ta shikosh. Jo.